Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos hargjoni më para, përdorni këtë bimë dhe do kuroni diabetin, artritin dhe kolesterolin. Kërcenimi më i madh janë së mundit e zemrës, shkaku ku kryesori vdekjeve në nivel global. Me gjitha të ju mund të ngrini një penges kundër së mundjeve të zemrës duke marë vendimet të shëndechme, djete. Një rishikim një rikërkimor, para një rast të fort për pyrin e qaj të Gjerman të kamomilit. Kamomili Gjerman është një qaj bimor i bërë nga lullet e kamomilit vendas në Evropën jugore dhe lindore. Qaj kamomili Gjerman krenohet me disa përfitime shëndecore që reduktojnë rezikun e së mundjeve të zemrës. Rishikimi arriti në përfundimin se mund të ullë ndjeshëm kolesterolin dhe të ndihmoj në përmjërstimin e niveleve të glukozës, insulinës dhe lipideve në gjak. Kjo është rëndësishme sepse nivelet e lartë të kolesterolit dhe të glukozës, sheqerit në gjak, janë të dyja pararendës dhe të sëmundjeve të zemrës. Zbulimi doli nga një përmbledhje e cila kërkoj të vlerëzon të tre qajra bimor, kamomilin Gjerman, të rëndafilin dhe mente, dhe ndikimin e tyre në probleme shëndetsore. Me rëndësti për gratë, rishikimi identifikoj prova të kontroluar atë rast të stishme nga një bazë dhe madhe të të dhënave ndërkomtare të punimeve kërkimore të rishikuara nga kolegët. Studiuestisht caktoj në rastësisht pjesë marsit në një grup eksperimental ose në një grup kontroli për të testuar një ilaq specifik, trajtim ose një ndërhyrje tjetër. Prova të identifikuan me përdorimin e termave specifik të kërkimit si qaj, infuzion, kamomil për shkak se donin të vlerësonin mekanizmat e veprimit, se si mund të funksionojnë qajrat në vënd të faktit se ata funksionuan në qështet të ndryshme shëndecore, ekspertët identifikuan gjithashtu studimet të qajrave dhe ekstrakteve të qaj të kryera në laboratore. Studimet të tila vërtet mund të tregojnë se si qajra dhe përbërstit e tyre mund të veprojnë në pjesë të trupis t'i si dhe në të gjithë trupin. Si pas dokumentit, u zbuluar gjithashtu se kamomili mund të trajtoj gjumin e dobot dhe angthin të dyja kontriboj në sëmundit e zemrës dhe rronjen e trurit. Qaj kamomilit është përdoru prej shekwish në trajtimin e pa gjumësis, por hulumti me të regojnë se kjo bim është shumë e dobish me gjithashtu në zbutin e ndjenjave të angthi dhe është e mirë për ruajtjen e shëndetit të kockave. Kur pini një filxhan çaj kamomili pas darkës, mund të ndiheni më të relaksuar dhe gati për të fjetur. Por, nuk është vetëm lëngu i ngrohët aromatik që që të thonë. Kamomili ka veti që ndihmojnë në përmjërstimin e cilës tisë gjumit dhe të humorit në shëndetin e kockave dhe lehtëson në dimbjet. Ndihmon me pa gjëmstin, qaj i kamomilit është përdoru prej kosht në trajtimin e pa gjëmstis, kjo përshkak se kamomili përmban apigenin e cila është një flavonoid. Flavonoidet janë kimikate që u japin bimëve, në dhe bollok të antioksidantëve dhe ndihmojnë trupin të luftoj toksinat ruan shëndetin e kockave. Qaj kamomilit është i mirë për shëndetin e kockave, sepse flavonoidët në kamomil indihmojnë kocka të riparohen dhe të rriten. Gjithashtu, kamomili mund të ndihmoj në regullimin e aktivitetit të shëndetëshëm të ndërtimit të kockave. Kësë bulim mund të jetë veçanërisht i rëndësishëm për gratë të cilat janë të prirura andaj osteoporozës, në menopaus, reduktimin e estrogeni dhe humbje kockore. Lehtëson, dhimbjet menstruale Deri në 93% e grave mund të përjetoj në dhimbje menstruale gjatë jetës të tyre dhe qaj ka më mund të jetës gjithja e cila shërben për këtë problem pjetën ngrohta dhe që të stuese mund të lehtësojnë në dhimbjen. Me gjitha të, qaj kamomilit është i mirë sepse në energjiku dhe barishtet e tjera kanë efekt antispazmodik. Struktura kimike kamomilit përmban aminoacide që lehtësojnë relaksimin e mitrës. Ndihmon me angthin. Kamomili është i mirë për angthin kryesisht për shkak të efekteve të tij në simptomat e gjendjes, duke përmirësuar gjumin, duke relaksuar muskujt, duke ulur presionin e gjakut dhe mundësuar një gjendje relaksi, ju ndihmon të reduktoni simptomat e angthit si pagjumësia dhe nervozizmi. Çaji, sidomos ai kamomilit, është pjesë dhe momenteve ideale të qetësis shpirtërore dhe fizike. Arti të shijuar të qajt ka lindur në kinë. Ndryshë nga qaj e shilë ose a i zdi, ka vjen nga një lule e bukur e cila ka aftësi që dhe nëzitës të gjumit. Lulja përmban flavonoit të cilët janë pjesërisht përgjegjës për, për nëzitje në gjumit. Qaj bimor me arom frutashtë të njashme me molën është i ishishëm dhe ka e vlera terapeutike. Lulja e tha të kamomilit lufton inflamacionin, mykun, ulqërën, përmban shumë antioksidant. Këtu do të mësoni dhe do të zbuloni mënyrat se si qaj i kamomilit mund të përmjërsoj shëndetin tuaj kundër dhimbjeve të stomakut. Qaj kamomilit është një kur ideale kundër dhimbjeve të stomakut, sepse a i përmbanë substancat të cilat luftojnë inflamacionin. Pini qaj në mëngjes dhe në dark kundër dhimbjeve. Nëzit të gjumin, pini nga një filgjan me qaj kamomilit 30 minuta për paras dhe të shkoni në shtratë, Qaj ka efekt që të sues dhe largon shqetësimet që të lën pa gjum. Migrena Sa po të ndjeni trokitjen e migrenës, pini një gotë me qaj kamomili. më mili. Êshtë rëndësishme që ta pini qajnë kur dhimbja sa po ka njësur dhe jo kur ajo është në kulmin e vetë. Zorët Qaj në grot i ka të rekomandohet kundër dhimbjeve dhe simptomave të sindromës të irrituarë. A i funksionon edhe kunder gazdrave dhe fryërjeve. Për një imunitet të fort, nëse preke një regullisht nga gripja po eftora, atëherë pini njësë dhe dy fil gjanë me qaj kamomili në ditë. Kjo qaj shkateron bakteret e këqia në organizëm. Kundër të djegurave Egjiptianë dhe grekët e lashtë e përdornin kamomilin edhe për të shëruar plagët dhe djeget në lukur, përdor një qaj në kompresa dhe vendosën një ato në zonat të lënduarat të lukurës, kundë rathëve të zdinjë, përdor e një qaj në kundë rathëve të zdinjë, qaj lërgon një inflamacioni në lukurë, e freskon gjithashtu dhe je pasaj më shumë gjallëri. Përdor një bustina organike për të qetësuar edhe stytë. Zbardhja e lëkurës Zdjeni dy bustina organike në një qajnik dhe që ndronë një sti për avullit të lëshuar duke mbuluar kokon me peshqirë. Kjo do t'ju që të soj dhe do të zbardh lëkurën. Parëndalon aknet Kamomili është plot me antioksidant që luftojnë radikalet e lira. Rjedhimisht a i rekomendohet kunder akneve, për hapjen e poreve dhe largimin e baktereve. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.